Vise condannado, condenado. Eu vou levantar a fila de medidas. Onde pode estar a moto? Hã? Onde pode estar a moto? Eu. Fala, mas que me dá um ponto da moto. A evidência da boa, se nos vem nisso, da evidência dessa chifra, as boas, papo, nisso. Aí eu acho que nesse ano também que vai ter de novo mais nesse escala Jones escala né tipo boa que está sempre aqui não muito está de dinheiro de chamar a vida de família de dinheiro tirou o livro para família é que isto é tudo isso Roma de família se pico aqui melhor né hoje eu mano a todo Jones você tirou o livro para acho que não é inglês né tipo você deve pagar de $3 por que pés tá bem tá bom se do Deci škrtl, protože mu ještě jen štípe na anglicky. To je něco dolů, co to dolů není mít. Ostře, jubluje, všechny hotely, smoky, mokoty, čtyři, čtyři. A jo, rodi, také co to je typy, jak mám vidět. Jak to dělá? Jak jsi spadl? No, spadl. A když diskutuješ, ty nejde. É, era lá. Tá, lá o que eu me fiz lá em Suíça, mas não tinha chumbo. Não tinha de ser depois de um ano, quando eu ia. Eu ia seguríssimo que é que. Já está vindo, mona. Acho que o negócio. Filho, eu me nisura, tá com o dinheiro. Bismillah. É muito mal, é muito ruim. Libra, marca, até aqui. Se diga, diga, família. Brolha, diga, já que morreu. Duka. Ne, Duka si lide mi mi pači tijera. Ku, si, ko želi, ne ište šumi drzato, ja rume. Neki mi šumi istori, neki mi istori, počem prikutarno ljudi, si lide mi me familje tijera, si lide mi me tukađine, nje što je doma. To se lide, ne Duka na kasi. Moje filište, bismila, ti je zito, zito oti tepe. Mi filo sam sam ti. A to si ka naučkano? الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم الفاتحة لازم نقرأ نقرأ فرط نبوي پر كتا تاك كوش كي ماتي ماتي چيت ما كت مصباري پر Jo, iť, ona se, ona by se, ona by se zabrala, ale sa, nemůn presin, sa důvěř po besa, pa, filo, pin, pa. Ok, mas pari, un du tu fëndëri shumë, si kini a. Pa, nuk e incizo, du mjë? Pa, pa, dhe ta incizo, këta incizo. Pa, e ta incizo, qa ti në shumë. Në gjie, në kështu, në kjo, në da qesi, mas i ta incizo, pa, ne mas e da qetë pjadi, da qetë adi kamerë. Më në marrë shë aqinë? E para e punë së kështu, më në jërbë një kohë gjatë si s'kemi pa, me një një tjetër. Ne tjera gjona, po sa i përket qeshës tonë si familje, ne diçka që fillu njëherë din si familje bashkarisht bëllë, duke mos e pa dalimin kush ka parën e kush ka burninje, e kush din ma shumë, bashkarisht si familje, alhamdulillah për Allah, diçka që një lënë, në këtë botë, edhe ajo është minarë nga gjamanës. Mu e keqë, një minarë të gjamanës e ka bërë familja ta. Rastin e funit, mas luftës, mas imbari luftë e Kosovës, unë nuk këm pas shumë kohë të merët me këtë qeshtë, me qeshtje dhe familjes, me gjithë të kardhim, pëse ne e lëmë kaqë
se e di se si e cëllë për jush kini problemet e juja familjare, për të një të gjona e kini edhe në gjithë. Asë njoni për nesh nuk din ma shumë, ja nuk bën ma shumë, për ditë ku është mund bën diqka, për se cili për nesh duhet të dim se jemi të veçantë. E Allahu për këtë, qishë në thotë, krenohuni me personalitet. Cili është personalitet? Çdo njeri nuk mund tjetë që të kush. Se cili për nesh është i pazavendësushëm të ka Allahu të kush. Po ma qisha problem, pse e ne kini këtë problem, cili është problemi si ne nuk shefemi? Dinja. Ne mundohemi gjithmonë të shofim abe të apojnë që këtën e demarojnë mas që kësa e dhe ratohën, besomni, unë jem dëshmita se vallahi nuk mund të rahatohesh pa të rahatohen më. Pa ta bot mund që me Allahu, vallahi një kam se në qesish. Ma shumë kjo më ledhje është se unë isha dibër vitin që këtë vit kara të raj ma shumë në dibër. Edhe ma shumë ka dhim, kërë këm pa katonin tonë në shkatrim e sipër, po të pak të në të mujket shpajet, të mos i shofesh. Se kërë vdes njeri, ne e qimë në vore varosit, edhe pasi e varosit të këshofesh në fillesh, harohesh me. Po qisht në odhën, ne akujtëm njëhe, shkim në dibër në bjën banesë. Shkim dhipër, unë shpaje, banesa, mahemi, pali kush jemi. Elhamdulillah më ka knaq një gjo shume si më ka knaq këtë radhë prapë. Tri, kanë vendos vej, me iniciativën e vetë, ta ndërtin gjamojnë pëse e kishin pa, kishin thonë, e u vërësi që ka bëhë gjamojnë e prapë. I kishin hip ferat një nërës. Qilja dhe më nërës. I kishin hip ferat minarës. Kishte fillu të uqar minarja, të dajnë, këton. Në thot, u kishte ardha tine keq, kurse ne, as që shkim të shofim. Ha, që shukohme me këtë vefë këmë lejtë. Unë e kinë nda këto. Hajde, hajde, bëse e përda. No, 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 you're not later on. Hiq, veç, meti. Lati, edhe taj, e recitohen për hatin e mlejës, gjithmonë e kemi fillon me Kur'an edhe sot e fillon, s'ke hukë kur gjanë, edhe iniciativa e marjes pëse umblodhën nësë. Iniciativa ishte vetëm kjo, se unë pata rastin këtë vit, 2015, të raj ma gjatë në dibër e t'i shofë gjonat pak ma afer, se si shkon punë. Ne fëmijët tonë, si kërë jemi në që këtë tempo si jemi të shku, fëmijët tonë nuk të qëkëndit. Nuk kanë pse. Nuk i kemi lanë shkak fëmijëve tonë qëkëndit. Edhe ne mendojmë se knojtësia këto është ma e modhë dhe se ndibër. One u garantoj bëjbenë Allah sa e më knaqë. Në dibër, si vjetë, asë njësë në kënë që. Letë këtë varfëri. Varfëria, edhe bilbili, nuk kënonë në palate, po kënonë në fejë. Ama zoni të bukur e ka në fejë. Ne, asë duk në enin, a jemi fmi të asë në ndëgjënë. Kushtë, nënë, ju isha da në ndëgjënë, mu, vallaj që kështu në që këtë tempo si ka fillo, shofin punë në vetë, si janë inë për kërka, do në thotë e ka marat tempën Amerikane si asimilim jo i sigurët. Arsia ma shumë të dësha të shofë krejtë. Se para të kosh, fillon bëndë disa aktivitetet dhe e falim dërri Allahun gjerë dhe shanu, edhe falim gjithmon bëjdua para gjisa britu. Se u bu iniciatori pa,
No, për mitis në ansë, e në tha, ne, unë e rëshajtim duke dikush kimi qonë, thashtë, ta bëjmë që kështu nuk e...